Akim Pulku, emri i njohur i futbolit, mirë njohja i qytetit të Durrësit, u nda nga jeta nëntorin e vitit të kaluar në Bologna të Italisë. Në nderim të figurës së tij, por herë të parë është dorëzuar trofeu Akim Pulku. Familja Pulku, klubi i futbolit Teuta dhe ai i Arzenit kanë organizuar të enten trofeun për nder të tij. Aktiviteti nisi gjatë paradites me një ceremoni përkujtimore në stadiumin Niko Dovana. Miqë të Akim Pulkut, familjar të ti, futbolist dhe ish futbolist, drejtues të klubeve të Teutës dhe Erzenit, përfajsues të bashkive Durrës dhe Shijak, përfajsues nga shkolla Loro Boriqi e të tjerë, u bën bashk në aktivitetin kushtuar figurës së Akim Pulkus. Më pas, u zhvillua ndeshja e futbolit U21, ndërmjet Teutës dhe Erzenit, dy pjesë me nga 30 minuta, ndeshje e cila u fitua nga Erzeni. Familia i dorëzoi ekipit fitues kupën me emrin Akim Pulku. Kolegët e tij, emra të njohur të sportit dursak, por jo vetëm, bashkëmoshatarë të tij, si Faruk Sejdini, Mir Hima dhe Stavri Nica, ndan emocionet e tyre për njohjen me Akim Pulkun, duke vlerësuar figurën e tij si sportist dhe si njeri. Gjimi ishte në brezin e futbolistave që ishin të ri që u zgjodhën nga gjithë Shqipëria dhe u kriju shkolla mjeshtrisë. Ishim bashkohës me Vasilaj Zorin, Petrin Gjonin, Andron Sulon. Edhe mbaj mund që kur këta u këthyën në për vëndet e tyre, si Qerdi, Laqi, Kene, Gjimi, Tundurës, merdi rasti pasaj që përplasën, jo se të Shkëndija nuk u përplasën, apo nuk konkuruan, se pati një moment që dhe Shkëndija shkojnë kategorit parë, do më tonë superiore, që është ashti, që kur erdi në Durrës, pasaj u përplasëm më shumë. Do të thoja që ishe një vlerë shtuar e futbolin shqiptar për kohën që ne ishim, edhe besoj që e justifikoj pjesëmarrjen në elitë futbolin shqiptar. Kam luajtur edhe me ekipin Shpresa, do më tonë jena grumullu, edhe kështu. Ka qenë një lojtari i mirë, marrë i shkollën e fizikulturës dhe erdhi në Durrës 18 vjeç, deri në vitin 80 ka luajtur me Durrësin, pra është një jetë e tanë me luajtur futboll. Unë jam i nderuar që marr pjesë në këtë përkujtimore bashkë me shokët e mi të tjerë, me kolegët e mi. Them që Gimi e meritonte këtë përkujtim që e ka bërë familja. Sigurisht që Zotin Akim e kujtoj gjithmonë të ri, gjithmonë njëri me të gjitha, që kur erdhi nga shkolla tukë lokomotiva që ishim, ishte një model si futbolist, por mbi të gjitha i ka qenë model si njëri, shumë i edukuar, edhe solli një bashkë me Lada Jazin edhe Zalën, solli një frym të re nga shkolla dhe në ekipin tonë solën kulturë, futën diçka të re që është e paharrueshme, e vërtetuan me mbushjen e stadiumit, sepse i mirëpriti tifozëria dursake, që kemi shumë kujtime të bukura edhe të paharrueshme. Akim Pulku luajti fillimisht me moshat e Erzenit, më pas studion në shkollën e mesme të mjeshtërisë Loro Boriqi në Tiranë dhe mbaron me rezultate studimet e larta në Universitetin e Sporteve Ku dhe Spikati për të veshur bluzën e Shkëndijës, teksa luajti në krah të futbollistëve si Zëri, Gurma, Curi, Ajazi, Balço, Curi, Sulo e të tjerë. Në vitin 1974 luan me Lokomotivën e Durrësit, që është sot ekipi i Teutës.